Studiues, biolog, historian e të tjerë u mblodhën sot në Akademinë e Shkencave sepse për herë të parë ka nisur identifikimi i vlerave shpirtërore dhe kulturore që mbartin monumentet e natyrës. Shpirtërore sepse shumë prej tyre lidhen me një besim të trashëguar brez pas brezit, siç është pema e rapit, e ruajtur dhe e mbrojtur nga njerëzit lokal veçanërisht në jug. Ndërsa kulturore, përveç legjendat dhe gojdhënat që mbartin, siç janë të trashëguara shumë të tilla në liçenet akullnajore. Përpjekja aktuale e akademikëve lidhet me zgjerimin e zonave të mbrojtura dhe shpalljen e tyre monument natyror, çka do të japë rrugën mbrojtjes së tyre. Por edhe në këtë rast, akademikët thonë se ligji nuk respektohet. Por puna sa respektohet ky ligj. Janë jo të pakta monumente natyrës që janë bërë objekte investimit, të cilat janë hequr nga lista. Identifikimi i këtyre monumenteve dhe historiku i tyre kulturor do të japë rrugën për të shndruar si destinacione turistike në këtë val që po projeton vendi. Por edhe këtu akademikët janë të pasigurt kur vjen puna e mbrojtjes së tyre nga turizmi masiv. Ne kemi shpellën e zezë, është sensacioni i spirologjisë shqiptare, që janë të ralla në shkallë evropiane por dhe botërore. Gjithsej në Shqipëri janë 721 monumente natyre që duhen studiuar dhe listuar sipas vlerave dhe rëndësisë që mbartin.